Atëherë, të ka marrë malli për kohën fermë dhe nëse po, për çfarë më shumë. Shiko, për fermën, më ka marrë malli për çdo gjë të fermës, okay? Për çdo gjë të fermës. Më ka marrë malli për kositjen e barit, më ka marrë malli për shembull për serën, më ka marrë malli për murrën, për larën atje, për rozin. Më ka marrë, domethënë për çdo lloj gjëje. E vetëm gjë që s'më ka marrë malli për, vetëm për gjarprinjt, që dilnin do ku do. E, ndërsa për çdo gjë tjetër, se gjarpri kishte dynjan, për çdo gjë tjetër më ka marrë malli. Po edhe më shumë më shumë për shembull kishim një zë neve që na thriste atje, që le të themi, le të themi me atë zërin neve u lidhëm dhe pse kështu me imagjinat, ë uh, se nuk i shikonim asnjëherë, u lidhëm nga mënyra se si fliste, se si trajtonin tek tek plevica. Por ferma për shembull nëse do më thoje do ta përsërisje edhe një herë, do ta kisha përsëritur për atë zot. Po këtë herë do ta kishi do ta kisha shijuar deri në fund.